Përshëndetje, miq të dashur. Për besë nuk po e kuptoj LDK-n. Çka shka ndodh me LDK nuk e di. Për me kuptu ma mirë, të ndëgjojmë videon. Atje ku e ka lënë Edita Tahiri, për me u kthy normaliteti, kena me u kthy qatje. Qatje, ki me i ftu, ka me ul dikush, një qeveri normale që vjen, ka me u detyru, me i kthy gjyqtar, me i kthy prokuror, me i kthy polic, me i kthy, që shu kthy në kryetar, që tash apshe, krejt proces normal. Sipas ligjit. Krejt Kosovë, po sipas ligjit mër kanë qenë edhe atëherë, po sipas ligjit kanë qenë edhe atëherë. Sipas ligjit Kosovës, ata kanë qenë ligji Serbisë. Që ata policë që janë konë, e kanë desh uniformen, nuk mundën mu, zonja Bajrami mu kthy. Mundën mu rekrutu të ri. Ta shohim normal. Në Ta shohim normal. Do më thonë s'është e bindë kjo. Prap. Pi kafe dhe thotë ta shohim normal. Miq, për besë unë nuk e kuptoj. Fjalimi i kësaj ndëgjut. Lutfi Haziri ka thonë që 17 fshatra me Leposaviqin do të më dhon Serbisë që janë tonët. Ish presidenti jonë, ish kryeministri jonë, Hashim Thaçi, pa të thonë 17 fshatra janë kontra Rankoviqit, do të më dhon Rankoviq, Rankoviqin e ka falë. Për besë, miq të dashur, nuk po kuptoj se atë. Veç që një e di, që pe Greqisë që na rrethon, do me thonë Shqipëni, Kosovë, Greqi, Maqedoni, Malzi, Serbi, asnjëra prej këtyre shteteve nuk janë zvoglu. Veç janë rrit. Edhe pse janë rrit ato, këtë prej tokave tona. Edhe na, edhe Shqipëria, neve të shku, fal toka, jep toka, shit toka, fal toka, ek toka, edhe na kanë tkurr, na kanë pru, ku na kanë pru. Miq të dashur, nuk po di, a unë s'jam mirë, a këta s'janë mirë. Po mas mirë ti, miq të dashur, e dini jo. Na shkruani në koment, të dim ku jem. Respekt për secilin.